jashtë të Tiranë, por brenda këtyre mureve s'të duket se jeton në kryeqytet. Thonë se kryeqyteti duket më bukur natën, me dritat që ndriçojnë rrugët dhe jo shtëpitë. Ersira mbas e fshet diçka, prandaj ne vendosëm të xhirojmë realitetin ditën dhe me dritë, pasi i natën nuk do dukej asnjëra, as realiteti dhe as drita. Të gjitha këto që shikoni janë bodrume të pallateve, diku të shfrytëzuara për të përfituar dhe diku tjetër për të fituar një banesë ku mund të jetohet. Këto janë pamje reale të të jetuarit në bodrum, ersire plot dhe një kuzhinë e largët. Mikpritje dhe falenderim të plot nga këta njerëz që jetojnë brenda këtyre mureve. Unë kam 5 vjet dhe mund të ri sa të kemi jetën këtu, nuk kam as çfarë shpresë. Aq më tepër kjo është dritare e bllokuara, është unë e quaj veten tamam si në burg. Vazhdojnë shtëpitë e banimit ku ndonjërit nga brenda mund t'i duket sikur ka filluar shiu. Këta njerëz pretendojnë më mirë të jetojnë në burg sesa të jetojnë aty ku gjenden tani. Ujrat e zeza arrin lartësinë, gjen tavan. Këtë prodhum nuk jetohet. Më mirë të jetosh jashtë, sa të jetosh të brenda.